kar prej Turqie, ka pru vajzën e ti me sytë humbër. Sot shef, pas kar prap në vizit, ilaqin e ka gjithë në bajnë tonë. Iniciativa kryesore ka qenë e vllaut Mall, i cili jeton në Zvicër, po ko pas ko e vjen dhe qëndron gjatë stinës verës këtu. Ideja kryesore ka qenë prej tina, kështu që kemë hulumtu qysh me marë këtë vend në shfrytëzim edhe me fillu punimet për me arë deri sot ku jemi këtu. Boja jonë ofron dhe më dhonë shërbimet ndryshme, duke filluar prej pjesës poshtë, bazenave poshtë që janë gjithë shka është naturale, dhe mund. Nuk ka pompa, nuk ka rrym, nuk ka kurqa që shpizot për mes sistemit elektrik, por krejt është dhe më dhonë e natyrshme. Borën ujë në vendin e ngjarjes, rrjedh për skaj bazenave dhe del derdhet në lëmë. Është bojë e shërushme, shëron shumë smundje, si pas ekspertëve normal, gjithmonë duke u njësën prej pjesës medicinës, duke filluar prej smundje të lëkurës, infekcionet, ndryshme të lëkurës, alergji, puqrat ndryshme, ku ta dihune shka shpërfashen të njerës, infekcionet e syrit, infekcionet lukthit edhe reumat ndryshme. Po sa qërësht, pjesat dërmuse frekuentojnë përshka infekcioneve të syrit edhe të lëkurës. Pjesat dërmuse njerësve që frekuentojnë bojat, pa ka shumë i dinë edhe regullat e tyne. Ishalla dhe ne dojtë të bomi edhe i shrujtëzojmë sikur atat njetit, sepse minimumi i qëndrimit në bojat është 7 ditë. Pastaj, mbashtisht prej kushteve ekonomike që i kanë njerëzit, qëndrojnë 10 ditë e 15 ditë për me pas efektin tamam çfarë e kërkon trupi njeriut. Këta që i shfrytëzojnë bojat, zakonisht domosdoshmë për çdo vit edhe e preferojnë me shku në bojë. Tash, a u preferon mjeku apo vetë dëshira aty na është diçka personale. Tash këtu ku jemi këtë pjesën e hapurme, kemi bazenin e brendshëm i cili është funksional edhe jashtë sezonit veror, punon edhe sezonin e vjeshtës dhe dimrit. I kemi parafërsisht dikon një 25 dhoma, të cilat këtuaj se në sezon verës rregullisht janë të mbushura, por sezoni vjeshtë dimër është pak ma pak i vizitum, por si do që tjetë edhe ai sezon ka njerëz dhe më dhënë që vinë edhe trajtojnë bojnë tonë. Ka raste shumë, por shumisën e raste unë edhe i preferoj edhe gazetarët ata cilët vinë neve na pyesin, thëmë ma mira është ndoshta me i pyet vetë klient, e ata japin përgjigje ma të mira. Por pjesën e atyre dhe më dhënë që janë skeptik edhe gjatë intervistave dhe gjatë inqizimeve dhe në për portale dhe fillojnë ta shprejnë mlefin e tyre, ju thamë kështu të rëq, ishalla zotë jep shërim të shpejt fillimisht edhe shëndet, edhe nuk duhet me humë besimin asë njerë se zotë i ka kriju gjithat mirat. Andaj, edhe këtë bojë që ka kriju nuk është që na e kemë bojë, ashtu i që ka falë zotë, ne vetëm se kemë bojë hapsirë, mjaftushme për klientë edhe krejt ata cilët kanë nevojë, edhe kanë nevojë seriosisht për shërimin e tyre, për smundjet e tyre, le të vinë, le ta provojnë edhe vetë vetiu kanë me pasur, nuk është ashtu se si flitet na për rrjete të informimit. Uji ka shije të veçantë, është pak në pjesën e Thartinës, atje po më bë me gisht klienti joni preferuar prej Turqie, që s'dashta më përmend, është rast i veçantë, domethënë ai që ka ardhur prej Turqie ka pru vajzën e tij thujse me sy të humbur. Sot shef, pas ka prap në vizit, për çdo vjet vjen, edhe po besoj ndoshta e ka dhe vajzën me veti, nuk e di, është diçka jashtëzakonshme. Pas shumë viteve, kërkim të shërimit, syve, ilaçin e ka gjetë në bajnë tonë. Falë zotit, fillimisht, edhe vajza sot shef, vjen mësimet, është e rritun, edhe gjithçka është në rregull me ta. Për pjesën tjetër se çfarë sasie ka, domthonë për mbajtje ujit, ka kalcium, ka magnez, ka sulfat, domthonë bazë analizave që rregullisht i bëjmë në Institutin e Ujrave, Institutin e Shëndetit Publik, është uji i pishëm, ku njerëz marrin ujë thjesht 24 orë, domthonë që kanë ujin pa pagesë, vijnë çfarëdo kohë, është pjesa e jashtme për skaj rrugë, mbushin bidonat e tyre dhe shfrytëzojnë domthonë me vitet e tëra. Se kapaciteti i kësaj bojë nuk është edhe shumë i madh. Fillimisht ne kemi ndu dhe më dhonë me në ardhë njerës dikon 200-300 klient më rena ditës, por ku reshtja e njerësve për me pasi shka ndodhë këtë vend, është e ka kalu në dherë dhe njëmi persona. Po si do që tjetë më dhonë nuk ashtë hapsire mjaftushme për krejt ata njerës, nuk e di si gjinden, por e kalu një ditë edhe shkojnë për shtëpit e tyne. Abi, Türkiye'de bir Kanal 7 diye bir program vardı. O programda duyduk.
bu suyun göze iyi geldiğine dair. Onunla duyduk, biz de geldik. Çocuğun görme oranları %5'lere düşmüştü. %5'lere düştüğü için buradaki suya geldik. 10 gün kaldık burada. O 10 günün sonunda doktora gittiğimizde %45'lere çıkmıştı görme oranı. Doktor şaşırdı. Onlara biz suyun olduğunu söylemedik. Çünkü inanmayacaklarını biliyorduk. Şimdi normal tıpla bitkisel tıp diyeyim yani, öyle diyeyim ben size. Bunlara inanmadıklarını bildiğim için söylemedik biz ona. Sadece dedik A vitaminiyle destekleme yaptık. Balık yağı falan içirdik vesaire vesaire diyerek geçirdik. Ama aşağı yukarı 15-16 yıldır biz gelip gidiyoruz. Her sene bir ay burada kalıyoruz zaten. Geldi buraya. Zaten bayağı ben Türkiye'den insan yolladım buraya. Gelenler oldu. Kısa süreli gelip kaldılar burada. Hatta ben bu sudan Türkiye'ye götürüyorum. O sudan kime verdiysen de gözlerine iyi geldi yani. Problem olmadı. Hatta şu an 6 kişi var bu suyu bekleyen benden.